Këtë vit, siç bëhet e ditur, testimi ekstern zhvillohet pa pengesa duke pasur parasysh faktin se në vitet e kaluara, ky lloj testimi është shoqëruar me probleme të shumta, si defekte me internetin, gabime drejtshkrimore të ngjashme. Sot është dita e parë e testimit ekstern, ka filluar me pak probleme për shkak teknikës, pastaj ka filluar çdo gjë, ka shkuar mirë dhe mirë po shkon. Do të thotë nuk kemi deri tash kuni far probleme. Deri tash nuk kemi vërejt ankesa nga nxënësit, do të thotë shifet se si vjet ka diçka në e përsëritur dhe na është gjithçka në rregull, nuk kemi pas vështirësi dhe po ecën mirë. Procesi i testimit ekstern në gimnazin Kiril Peçinovic në Tatov ka kaluar deri në këto momente shumë mirë. Shpresojmë të kalojë deri në fund ashtu siç pretendojmë edhe ne. Ne si kompetent nga ana e qendrës për maturë shtetërore, jemi të kënaqur me ecurinë e saj të punë, nxënësit kanë qenë korrekt. Sot është dita e parë e testit ekstern, kemi filluar në kohë, nuk kemi patur probleme teknike, po ashtu edhe nxënësit nuk janë ballafaquar me probleme gjatë kyçjes në sistemin dhe momentalisht jemi duke vazhduar deri në orët e pasdites, mendojmë se do të përfundojmë. Edhe nxënësit për televizionin ton shprehen të kënaqur me ecurinë e këtij procesi. Mirë, ishte, nuk kishte probleme teknike, edhe pyetjet ishin në rregull, çato që i kemi punu, çato. Mirë, në përgjithësi, të unë s'kishte ndonjë problem me pyetjet, vetëm se shkaku se pyetjet nuk ishin krejt prej fletave çka i kemi marrë ne, po përgjithësi mirë kaloi, nuk kishte ndonjë problem. Këtë vit nuk kishte, për shembull, nuk kishte përgjigje të njëjta në dy alternativa, në përgjithësi mirë ishin pyetjet. Megjithatë, shumë profesorë dhe maturantë shprehen se ky testim nuk është i pranueshëm sepse me të nuk bëhet vlerësimi real i nxënësve, dhe se matja njohurive nuk mund të bëhet vetëm në një ditë të vetme dhe me një testim. Rezultatet përfundimtare të testimit do të publikohen me shtatë shkurt.